Me një manifestim solemn në hapsirat e njësisë territoriale kundër zjarrit në Detov, është shënuar dita e zjarfiksve. Një herit në këtë ceremoni është bërë edhe ndarja certifikatave për kryerjen me sukses të trajnimit të zjarfiksve nga ana e instruktorve anglesë. Në këtë manifestim ka qenë e pranishme dhe kryetaria e komunës të Tetovës të Utarifi, e cila ka vlerësuar lart punën vetmohuese të njësisë së zjarfiksve në Tetov. Normalisht ishte një mundësi e mirë sot për të takuar me të gjithë të punësuarit këtu në këtë brigad, me përfaqësuesit nga operacioni Florian, të cilët janë partner të rëndësishëm të zjarfiksve të Tetovës, dhe njëkohësisht kishim mundësi që të promovojmë edhe disa nga mjetet shtesë që në fakt është me cilat është plotësuar faktikisht fondi i brigadës kundër zjarrit. Kryeshefi njësisë së zjarfiksve të Tetovës, Uka Aliti, theksoi se kjo brigad është duke bërë një punë të madhe për të mbrojtur qytetarët në raste jo vetëm të zjarreve, por edhe në fatkeqësi tjera. Në këtë ditë solemne, kur ne festojmë, por njëherit jemi edhe të gatshëm për sigurimin dhe në çdo rast për sigurimin e qytetarëve të Tetovës dhe rrethinës, them rrethinës ku bëjmë shërbimin edhe të katër komunave rurale, faktikisht ne sot jemi duke festuar ditën e zjarfiksve, ku me prezencën e saj të kryetares së komunës Tetovës, zonjës Teuta Arifi, ajo erdhi dhe na nderoi dhe ndau certifikata për kryerin e kursit të zjarfiksave, të cilët kryen, të cilët bën kursin brenda javës, në bashkëpunim me instruktorët e Operation Florian nga Anglia. Ndryshe, njësia zjarfiksve në Tetov numëron 72 zjarfikës dhe 10 automjete për intervenime gjatë zjarreve.